Piktori përmetar Minella Tanellari rikthehet nga Athina në Tiranë me një ekspozitë veçantë në Muzeun Historik Kombëtar, e cila përmban tablo të piktorit ndër vite si dhe imazhe të afreskeve murale të punuara prej tij në Greqi. Në ngjyra të ngrohta piktori sjell për publikun peizazhe të ndryshme nga vendlindja përmeti, ndërkohë që nuk mungojnë dhe natyrat e qeta të vendeve mjaft piktoreske, si Berati, Gjirokastra, Korça e të tjerë. Kritiku i artit Nestor Jonuzi e rendit Minella Tanellari ndër piktorët më të rëndësishëm realist, të cilët vazhdojnë të prodhojnë vlera për artin shqiptar, duke qenë në kontakt të drejtë për drejtë me natyrën dhe peizazhin që hidhet në telajo. Një pjesë e pikturve preferojnë ta bëjnë peizazhin në studio me përshtypje që kjo është një gjë e mirë, po jo aq e mirë sa ngacmimet që t'i jep kontakti direkt me natyrën. Ka ngjyrë, dritë dhe poezi. Minella ruan në stilin e ti, i këndron besnik me konsekuenca ti, një stili dhe metode realiste. Mbi gjitha këtu shoh sinqeritet shumë të madh që është e nënvizoi këtë. Sinqeritetin se është themeli mbi të cilët ndërtohet ose strukturohet një peizazh, një portret në përgjithësi vepra e artit. Ndërkaq piktori dhe studiuesi Max Velo vlerëson lart originalitetin e punëve të kësaj ekspozite dhe flet për një ngrohtësi që motivet dhe penelatat e piktorit Tanellari përcjellin tek vizitorët e ekspozitës në një takim të parë. Përshtypja e parë është që është njëri punëtor. Ka artistë që punojnë me periudha, erë punojnë e nuk punojnë. Ka artistë që shikojnë interesin, që merren shumë me fjalë. Është piktor realist dhe i ka qëndruar gjithmonë kësaj gjëje. Shpesh shoh falsitete, do të thënë nuk janë taf të bëjnë artin modern edhe marrin gjëra që si bëjnë dot. Minella nuk e bën këtë hipokrizi. Për mua puna më mirë ekspozitës është kjo. Është një punë e përmetit e vitit 82. Është një punë e jashtëzakonshme për kolorin, se si ka marrë një dramacitet, një jetë e gjatë, shekullore, që është mbërthyer në shpit, në pemët, në mali, keret, këto selvite, pjekura. Minella Tanellari prej gati 5 dekadash vazhdon të pikturojë mbi telajo, si dhe të marrë pjesë në ekspozita e konkurse të ndryshme kombëtare dhe ndërkombëtare, brenda dhe jashtë vendit. Gjithashtu piktori ka përvojë me pikturën murale. Gjatë qëndrimit të tij në Greqi ai ka aplikuar pikturën dekorative, sipas teknikave të vjetra të klasicizmit. Sipas kritikës, afresket e tij ndonse të frymzuara nga kryeveprat e rilindjes italiane të Michelangelo's, Buranotit, Botticellit, shfaqin individualitet të qartë artistik.